إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إذا زلزلت الأرض زلزالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتًا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرًا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرًا يره. أما بعد، falë ndërime dhe lavdërime të takojnë Allahut Azza wa Jall, krijuesit dhe furnizuesit të gjithësisë. Atë falenderojmë prej tij dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Ndërsa përshëndetje tona të përzemërta i takojnë edukatorit të njerëzimit, atij që Allahu Azza wa Jall dërgoi mësues dhe edukues dhe mëshir për mbar botrat, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira Allahut Azza wa Jall qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqert besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Sot me lejen Allahu Azza wa Jall dhe me ndihmën e tij është hutbeja e dytë me radhë, të cilën e kemi titulluar mësime që reflektojnë nga tërmetet, konkretisht nga tërmetin e Shqipërisë. Prej mësimeve të radhë që i kanë nxjerrë ulemaja besimtarët musliman është që në kohra të vështira dallohet se kënd e ki mik. Për një me, edhe kun kënd e ki mik, vetëm kohë pas kohë. Andaj, të gjithë kur t'i thrasim në dark, në kafe, në qaj, të gjithë kur t'i thrasim që me punu diçka, normal, në këmbim, me para, të gjithë i përgjigje në ftesave tona. Mirë po, ftesës tonë dhe i përgjigjet kur nuk jem rahat, kur nuk jem mirë, kur t'u ka bo zullum diçka, vetëm a i cili është mik joti për në me edhe i vërtet. Edhe një gjithë të tilë, apo një gjithë të tilë u dëshmua dhe me rasin e tërmetin në Shqipëri. E panë edhe shqiptarë që kush është miku i tyre i vërtet edhe kush e ka dert, pra kombin e tyre edhe fejn e tyre. Duke u bazuar në hadithin që e shënën Imam Bukhariu në sahihun e tij, nga Nu'man ibn Bashir radiallahu anhu, e cili transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Methelul mu'minina fi të waduhim, wa të rahumihim, thot, shembulli besimtarve nda një i tjetrit, në mshirë nda një i tjetrit e dashuri, është sikur se shembulli i një trupit. Nëse ankohet njëra pjesë e trupit, ankohet i tër trupi. I këtill është edhe besimtari. Nëse vllai i tij nga gjaku, nëse kuishia i tij, kolegu i tij, ka problem, ka dhembje, edhe ki e merë për sipër edhe e nuhat edhe ndjenë problemin e ti. Pra, kur në dhem një gjymëtyrë e trupit, nuk ndihet rahat dhe i qeti tër trupi. Kështu i ka përshu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam besimtarët e vërtet. Në një hadith tjetër nga Buhariu dhe Muslimi gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: muslimanët janë si një ndërtesë, yashuddu ba'dahu ba'dha, thot, e mbajnë kumë një një tjetërin, edhe i përthekojnë këtë formë gishtët. Pra, janë gjesin dorë një një tjetërit, momentet kritike edhe momentet kur janë ata në vështësi. Andaj, mikë e vërtet është ai cili, kur je mas keqi, thot, une këtu jo. S'kom pare me ndimu, nuk kom pushtet me të këthy aty ku ke qenë, mirë për spaku muj me të ledhatu kokon edhe me të dhonë ngu shkëllime. Kjo është miku i vërtet që gjindet në ditë fështira. Pra, të ka thonë ulemaja, miku i vërtet dallohet kur je mbarfri, edhe dallohet kur ti nuk e ki posën edhe pozitën. Se kur ki pare, edhe kur ki pos pozitë, edhe ndoshta miku më i madh i joti, të bëhet miku më i mirë, pra vetëm maskohet për shkak të pozitës që ki edhe për shkak të parës që ki nga vetë. Andaj ditët e vështira qesin pa burra për ne, qesin pa miqësi edhe armiqësi të vërtetë. Gjithashtu tërmetin në Shqipëri na kujton diçka më të madhe se kjo, e ajo është që Allahu Azza wa Jall ka mundësi e ka dërguar këtë tërmet
për shkak se shoqërinë tonë ka kaplu korrupsioni. Për shkak se në mesin tonë kemi dy kategori të njerëzve, ose i kemi pasanika dhe i nalgjil, ose i kemi për toke që s'kan as buk me hungur. Një gjithë tilë për shqip nuk është, mirë për Shqipëri është, së dhe bostë në përvendet, ku jënë lënë anës nga pushtetarët. Ka njerëz që ndoshta as 5 euro, as 2 euro si ka në gjep, ka që jetë i ka milionet e kesh përdora dhe bugjetin e shtetit. Për të rësujë Allahu Azza wa Jall, për shka kërënkimet të këtyre njerëzve, për asë më orë dimri, ata s'kan pas një metrë drume me siguru, e këta nxemë, nxemë e qëndrore, Allahu Azza wa Jall i ka thonë tokës drevo, se këta s'mari vesh në dryshe. Ma mirë su shpia të këshia mi urcu për toke, e që në tarmën mi umëru banesa, se sa këta njerëz me hi në dimër këtë forë me këto shpia të qytishme. Andaj, përshka kërënkimeve të tyre, edhe përshka qëroditjes së një shoqërie e cila është pasunu në korist popullit, nuk din qka është varfria, nuk din qka është harxhimi i pasurisë me milion e euro, Allahu Azza wa Jall ka thonë stop, e dridi tokën, i prishi të shpia, edhe i athej gjenjën e fukarave në gjenjën më të mirë se qysh kanë gjenjën e ta. Ata ju në të rëndit, kanë kajtë, si kanë zonë gjumin e të tëra, mirë po Allahu Azza wa Jall tash ja kompenzonë. Me bamirësin e shumë shqiptarëve anë e kanë botës ku janë, që ata pia se i shpije ku edhe kafshët tona në preshje për rrinë, sot dalin njësë kësë me të me mërzotet në banesa komode. Qka pasoj pas të kataklizmës, qka ndodhe pas ka i fatkecije, erë diçka shumë e mirë. Zemra u të rëndit, syri letoj, sleti një avdio, por sot vjen shpërlimi. Pra u dash që mu bo kjo halakon, në mënyrë që me ardhë disa punë në dyzen, në mënyrë që mi thonë disa dhe stop, se jini të shku ka bim. Gjithashtu tërmendin Shqipëri dhe lemron edhe për një diçka halomat madha se këtu dyja. E ajo është, Allah Azza wa Jall ka thënë Kur'an në surën El Zilzal, që e din shumica gjematit, i dhe zulzilat il ardhu, zilzal e. Kjo, apo kjo tërmet në apokyton dytën e gjykimin se në këtë forë, Allah u fillon me bohë kiametin. Thotë Allah Azza wa Jall, i dhe zulzilat il ardhu, zilzal e. Ku të filloje toka me u dridh me një dridhje shumë të madhe. Wa akhrajat il ardhu, e thkale e. Edhe toka nga dritja madhe, fillon me u qo pjesë, edhe me dalë prej toke disa gjërat çuditshme që s'kan qenë më herët. Wa qala al-insanu ma laha. Edhe njerëzit fillojnë me fol vetë me veti, çka kjo dridhje kaq e madhe, çka jo këto sene që po dalin prej toke që kur sipas i bë. Wa qala al-insanu ma la yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka uhala. Thot toka, kjo është momenti kur na e qesmin shesh zullumin e njerëzve, gjakun e padrejt që është bo, vrasjet e padrejta, vrasjet pa nevoj, ma me vlerë ka qeni, sot Allah i ndrovë sa njeri. Më vra një qenë, qonë krejt të drejtet e kafshve, më bo më mbyt një njeri, si letë kërkur së damasë se është musliman. Normal, e gjindalu me më mbyt një kafsh, një buburec, një mizë, mirë po jo me mbyt njeri, edhe pasaj me jeshtë bota. Pse? Pse thot, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ku mos më dhjetë pasaj toka dhe ku mos më arë pasaj edhe kiameti. Andaj kjo është një palelemrim i madhë para tërmetit matë madhë, aja është tërmetit që do t'jene para ditës e gjykimit. Këtë hytëve të ndërrua që matë, për përmbylli me një perë të një hoqët madhë, i cili ka lindë në vitin 100 hijri. Falin ka vdek në vitin 100 hijri. Këtë hoqë i madhë përmën Ibrahim ibn Adhem. Kjo në ka lejmru për këtë kohë që ne përjetojmë, edhëpse kjo meselë është para 1340 vjetëve. Ki hoqë ka thonë këtë fjallë, moti zemanë. Thotë kjo hoqë i madhë, ku të djeni një kohë, ku të ndonëdodhin disa gjera. E para për tyre, thotë njerëzit do t'i kenë format e njerëzve. Ecin, hajnë, pinë, krehen, regulohen, normal si njerëz. Mirë po zemra do t'i kenë si të ujqve, do t'i mbretroje një urrejtje e madhe me styre në zemrët të tyre. Ndukje kafe bashk, ndukje ulemi bashk, ndukje kejtë regullësht. Mirë po dhe ata që jënë bashk, ndoshta e kanë atë urrejtjen e madhe edhe i natën e madhe, psa i ka kumë ma mirë se mune. Këto se shumë mina, se me po, ishë me po copë më një qitre.
Mirë po është rahmeti Allahi që Allahi se kalon shesh këtë meselë. Për të syje, Zotja kalon një emër ditë sytimit. Cila është? Jau me tu bilesë se ra irë. Dita e sekreteve të mdoja. Kal me dojnë shesh krejt këto që na, po im shemi mrena për një kjetëre. E para është, do t'jenë njerëzë si njerëzë, por do t'i ketë zemrat të tyre sukur të ujgjshme të uritur. Do t'a urej një kjetërin edhe nuk do t'a doj një kjetërin nga zemra. Do shtë në dukje, do t'jenë sukur se duhet një kjetërin. E dyta, thot, i riu do t'jetë hajnë, Allah ju nderoftë. A ka arë kjo ko, ka arë kjo ko. Me harët, kushtët kanë qenë shumët shtira, mirë për nuk kanë qenë e përha për hajnija. Sot, kushtët e mira, komoditet po, mundësi punësimi po, nështë arrobët jo nuk jo në të mdoja, por, sa më smenet, me shku me këthy dykuj derë, mi amorë, asë që e ka fitu me njerës, kjo është që të shme. Me nëse riu, me qenë njerë që bje, fitim shpi, me halal, njerë që ka armëri prej ti, aje është rinë dorën edhe, me disa kolegë këti fillojnë edhe përhapin, gjenë që është me shumë tunë në qështëja është hajnia. Pra do t'jenë një ku që të rinë, kam vakë me pi kafe, gjenë pare për kafe, me për nuk gjenë vakë për punë, por gjenë vakë për hajnia Allah në rrugë. Normal që a gjititën kafe, s'po nëmë, ka me marë, do t'i bakua të kafe të qysh. E të edhe thotë, fëmije do t'jenë të ligë. Pse të ligë, kur sot halopa i bëhet djali, qika, 2 vjetë, e përdorë kompjuterin, ma mirë se baba që i bëhet pas 10-16 vjetë. Këtu nuk ka problemi. Problemi është që fëmija do të bëhet i ligë nga prindrit e ti, sidomos nga baba ose nga agjëllorët e ti. Pse? I ngrati hala s'ka ditë, s'ka fillu me qitë fjallën babi, mami, aja më thonë me shonë. A, unë pësu gjojnë me shonë, ma shonë. No, mina pas ka bërë. Hala, 3 vjetë, di me thonë babi, mami, e më thonë ke me shonë. Dërsi kejtë burave, shonë bërën e vetë. A, i krenu atë i ngrati, a, gjali kuna është kjo. Qka bërën e vejnë dhe runë? Fëmija do tjetë i ligë, i ngrati ka ligë, pa gjinoa krejtë, kjo mullën e mësu të shka keqë, se s'po rej pa i mësu keqë. E para fundit është, thot, do t'ketë pleqë, namazli, mirë po nuk do të urdhrojnë për të mirë edhe nuk ndalojnë nga të qia. Hagjia në shpirë, e shep, e shti, alkoholin, nipi, djali, e futë edhe kafshën, do shtë edhe në sopa, Allah në rujtë, edhe hesh në folë. Pse? Valla, po e prishin atë lëku në shpirë. Valla, pasaj më ndonë nipi, s'ma bje benzinë. Valla, djali më ndonë që të shpirë dhe kështu më rrallë. Ti e ki për detyrë, me thonë, vodhi, nipi jam është haram. Alkoholi është haram. Me fut qeni në shpirë, haram është finë me lojket. Për cila mesajin, a i që ka pon për vete e ka. Ama me hesht jo, e ka arë kjo heshtje e njerëzve adekuat. Edhe u zhëllorëve, edhe gjithërve, edhe sot buhet shmos në përshpijet tona, sa që nuk dite në shpijet muslimarit, poshës, agjis, apo shkajon. E pse po ndodhë dhe mirëti, pse kjo kemi rolë një heshtje. Hajset pëtut na, hajsa rizikoj punën, hajsa ato dhe, u buhet kejtë barë në kishë së më shumëmi. Edhe fundit, ka thonë kjo u zhimam, njeri i poshruar, njeri i keq, do tjetë i dashur të ata, edhe aj njeri i mirë. Që pëndohet me përmjësu shëshrin, do tjetë i urrir, edhe nuk do tjetë hapsir me boat mirësi që e ka plan me boat. A imi të jetu në këtë kohë, imi të jetu në këtë kohë. A i cili, të janis bjo zhëllarve, përshetarve të poshtë. A i cili bon zullon, është arrogan, e fshi realitetin, bon ato, bon këto, i është i mirë. Ki, po e prishë rendin. Ki, po të më bo këto, ki po të më bo këto. Harami është harami në dhore gjëmarë. A bon baba, a bon nona, a bon gjyshi, a bon familjari jëmë. Kjo është meselen veti, na jo pi lohëri për ato. Ne kemi për detyrë me transmitu haramin, me transmitu që kjo zbonë. Pastaj kujti pëlqen si pëlqen, kjo është çështje tjetër. E lusë Allah në zogjen që Zotë Gjellu Ala të apoj këtë tërmet, që ka ndohë Shqipëri, sebeb që na me i afru zemrat me një tjetërën. Të apoj sebeb që me nabon një neve me dhije që dunjoja është në shkurt. Kja meti vjen shpejt, edhe kemi me dhonë lohëri për Allahut Azza wa Jall, si kemi mbajt. Lidhe farafisnore, a i kemi bo zullur një i tjetërit, apo a i kemi urri një i tjetërin. Ata të cilët e kanë dash një i tjetërin. Për Allah, dytë në gjykimit, ka thonë pejgamberi selam, do të vjenë një zohë, thot edhe do të rase ku jonë ata që në dashon për hirë temin. Edhe qohet filani, alani, edhe hynë në një hinë Allahut Azza wa Jall, ku nuk do të ketë hi adit, po si sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani wa sunna, wa iyyakum fima qultum wa ma sami'tum. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقيموا الصلاة.